Shqiptaria jonë kryesisht është me bytësi. Të gjitha nga pak për familje. Speci është kryesorja që merrem për me fitu ma shumë kryesisht në spec. Prodhime tona janë e shesim kështu si është në treg, turshi, edhe mas shumë të plasojmë të kështë treg. Klientave tonë, familja jonë posedon 10 hektar tukë. Pozicioni i produkteve të mija për treg është kështu të gjalla që i shesim prej kopshtit edhe që e përgadisim edhe si turshi, për shemëm e shesim në treg. Klientet tonë potencial janë të afërmit, familjarët tonë që kemi problemet, për shemëm do të që e kapë ndo një smunje, kushtet atmosferike janë kryesoret, klima që e balafaqo me to janë qëto edhe ujë. Trajnimi një mujor që është kanë nga organizata ju qeveritare Shera, në kanë dimu shumë. Për shemëll, si më morë me klienta, si me bo hapjene një biznesi, si me plasu në treg, si me plasu të klientët tanë. Të arritë në atë mija për këtë vit janë shumë matë mira, se për shemëll, kom arritë që unë mi përvecu dhe klientët dhe ma shumë që i kom shtu pas trajtimi tim që kem pas me organizatën Shera, se na e kemi mësu aty edhe shumë që është mi përvecu klientet, që është kemë bo klienta ma shumë për shemëll, që është ka thonë me, na ka eduku për më komuniku me klienta, edhe na kemi pas shumë, unë për vetës si vjetë kom pas shumë ma mirë me atë trajnim që kom pas. Këshilla që ne ka ofru trajnimi një mujor nga Shera, janë shumë të mira edhe kemë pas arritje shumë matë modhe. Shumë ma mirë edhe shumë matë modhe, se na kam su për diçka për shemëll që se kemi ditë na fare. Stafi nga ka ozënzu mirë, o konë shumë i mirë edhe kanë punu shumë mirë. O shumë i rëndësishëm për neve, se na për shemëll nuk kem ditë mas pari si mja fillu biznisit. Kem punu që aty edhe i kem punu veç që shkem ditë si këty në herë, s'kem pas trajnime kërës, nga kam urdhënu kërkush, mas luft e këne kërkush të shtarë, përveç kjo organizat që nga kam su neve për fshatin tonë, nga kam dimu shumë e përveçsisht mu. Sere si vjetë në pranë verë, në mars, kem apliku këtu në komunën i stëgë, kem pas më apliku, kem apliku dhe kem fitu që atësirë, nga kam donë si vjetë. Turshit i përgatitim vetë, i shtim llojet ndryshme, pa kur gjo shtesa tjera, i bojmë qësh i kanë shtit para tona qashtu, për shamëll nona jeme, vjehre jeme, ne bojmë edhe na turshi. Shtim për shamëll turshi të kombinume, turshi me lakën, turshi me tamel, edhe spec me huter për shamëll. Kom pos klient të familjarve, që ju kom shtit turshin për shamëll dhe nona kanë bljet gacem këtu, e kanë marë. Turshi kombinume, spec, patligjan, kastravec, lulelakër, shangarep. Ajo është turshi e gjallë kombinume. Vetëm me ujë shtihet, kur gjo tjetër nuk ka shtesa jo, edhe krype normal që ka. Edhe specin me lakën, i marrë gris pari laknat, edhe kep i qes laknave, edhe i kombinoja të gjitha, edhe i mushi dhe shangarep ja gry, i marrë i mushi specat me lakën edhe i palej rena rena. Specat i palej kret me fletë rushit. Fletë rushit se është e tharpt, edhe man turshin të freskë gjithë. Saj qes ufull, ma shumë, e jam uj me ufull, kështu e ka fletën e rushet edhe manë edhe turshin e frest shumë. Edhe gjithë klient që e kanë morë turshin të une, ata jenë pinaqën gjithë. Tani me tomel, edhe këtu e shtim si familje, këtu e kam trashegim nga vjehra ime. Ajo nga kam suë, e lojmë specat prap, i paljojmë në bure, ja o këthejmë tomlin e nëzetë, si të mjelim prej baktive, e vlojmë edhe ja o këthejmë tomlin e nëzetë. Ajo dikun janë javës edhe dhe du të me lanë qashtu, burja du të kuqpu, e ka një qep jashtu i drunit, kur të prishet tomli mrena në kofe, ja heku ma qepin ata ciku lirohet. Krejtë si prishet tomli, masa ndenaj prap i shtujmë qofse danë speca, edhe e vlujmë tomlin prap, po dyte nëherë nuk e qesim tomlin vërë, po qesim matë ftof tomlin, do të më konë matë goqëm, pak krymë të sëllë dyte nëherë, ja këthejmë prap tomlin, janoj ma qepin që ja kem hekë për funi, edhe po, këtu i kom edhe të shita, këso speca me tomlin kom shita edhe vjetë, edhe si vjetë, i kam të porësit në përmishit. Që, spec, patligjan, kastravec, lulilakër, shangarep. Këto e në gjitha tunat, të kopështi tun që jenë punu me vetë që i kena punu. Ne spori këto, ja fillojmë më spori që i të trasadi i specave, në pranverë. Në mars që i të trasadi. Punohet trasadi,
I morim kur të rritet rasadi, I nërojmë specat. Këtu e kem një kapsh të vogël, I kem pas me patate, me patligjona, me kastraveca, edhe këtu I kem dhe specat heshme që janë konë, që I punoj ma heret. Kur të iqen rasadi, që të nërojmë në përspecat, anja tokë e zavëncoj me lakën ose diçka tjetë nërojmë apet. Këtu janë konë kompirat që I kemi hek, këta është silaj, këtu I kem pas specat verës, këtu konë bëston që kjo si përfoqe krejt, për tash o hek, ata e kem pastruhe edhe për të ligjonat në fund. Që tash komunja I ka nda serat, ne ka nda qatë serë. Këtu janë që jenë përnu gjithë verën këtu, për tash kuha pak ma vënë, tash janë hek gjitha janë pastruhe. Këtu janë gjithë set 40 ari speca. 8 ari, qito, që janë matë careta, janë matë hershme, këtu janë drudi kënë funi I majtë, që shiten matë hershme. Këtu tash duke fillu prej këtuhit, e aninaj, këtu e në shqit ma heret, tash ty një ka kalu koha. Këtu e janë që janë rrumë masa aninaj, për matë vëndshme për tërshi që në rrënë që tash është hi tërshia dhe tash ajvari këtu tjera. Këtu të heshmet janë he, këtu mo nuk janë përdorim. Tash këtu tjera janë që janë në rrumë ma vënd, për tërshi, për treg, për vetë dhe për mi shqit krejtë. Këtu tash Po këto tash janë për fundim të specave, që janë në rruma vënë matë vëndshme për tërshi, tash këto janë për ajvarë. Këtu kena nire në kumbla, këtu kena mola, për nevojat shpis krejt, familjare,